Si rezultati veprimeve hetimore të kryera në kuadrë të operacionit policor Game për zbardhjen e rasteve të vjedhjes, Komisariati Policisë Durrës ka zbardhu 3 raste të vjedhjes e bicikletave të kryera gjatë muajt maj në Durrës. Në vijim të hetimeve, u ndalua autori i dyshuar shtetasi me inicialet, ST, 35 vjeç banues në Durrës, i dënuar më parë për veprën penale vjedhja, në të cilësinë e provës materiale janë sekuestruar veshje që ky shtetas kishë përdorur gjatë vjedhjeve. Vijon puna për zbardhjen e vjedhjeve të tjera që mund të ketë kryer ky shtetas. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Durrës.